Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Gja që farë ndodh me trupin tuaj nësë dhehani 2 vezë në, vez në ditë për një javë, veza përmban të gjithë përbërstit e nevojshëm për një dietë të ekulibruar, veza përmban kalori, vitamina dhe minerale esenciale, proteinat të cilës si së lartë, Substanca indurore të pangopura omega 3 esenciale dhe komponime antioksidante si lutein dhe zeaxantin, karotene me vetit të mundshme kundër së mundjeve të këqia dhe me përfitimet të caktuara për shikim të mirë. Me gjitha të në të kaluarën, veza fajsohe për kontributin e saj në rritin e kolesterolit, pa vërstirë gjithë kësaj të dhënat më të reja shkencore, e kanë shfajsuar atë dhe mbi të gjitha, tregojnë dhe kanë zirë në pa vezën si një super ushqim të vlefshëm. Përveç kësaj, shkencëtarët e kanë klasifikuar atë në kategorinë e ushqimeve me dendësi të lartë ushqyese, pasi është i pasur me vitamina, minerale dhe përbërës të tjerë me vetit të dobishme. Kohë të fundit një studim zbulojë se veza ka përfitime për shëndetin kardiovaskular duke reduktuar rezikun e goditjes në tru. Studiuesin nga Instituti EpiStat në Michigan analizuan 7 studimet të më parëshme në birolin e vezës në shëndetin kardiovaskular dhe arritë në përfundimin se nuk ka asë një lidje të qartë mi diskonsumimi të regu të vezëve dhe së mundjeve koronare të zemrës ose së mundjeve kardiovaskulare. Në fakt, konsumimi i përdiqëm i vezëve duhet të jeti lidhur me një rezik të reduktuar të goditjes në tru. Në mënyrë të veçan të dhëna të sugërua se një vezë në dit lidhe me një rezik prej 12% më të ullë të goditjes në tru. Vezët mbartin bartim vlerat të jarëzakon shme ushqyese për shëndetin e një riut. Si pas informacioneve ato bëjmë pjesë në listën e 10 super ushqimeve, më të rëndësishme për organizmin. Vezët ofrojnë proteina. Një vezë përmban nënta aminoacide thelbësore që përbëjnë shtyllat kryesore të proteinës. Këto aminoacide nuk prodhohen do të nga trupi. Veza përmban 6 gram protein dhe gjysma e saj gjendet të ke barda e vezës. Vezët janë të pastora me ushqyës. Një vezë dhe me ofron proteinë cilësore, por edhe vitamina dhe minerale të dobishme. Këtu përfshihet seleniumi, fosfori, vitamina B12 bëd dhe antioksidantët të, të cilët mbajnë qelizat të shëndetshme. Vezët ulin trigliceridet. Niveli i triglicerideve duhet që të jeti ulët për një shëndet të mirë. Vezët veçanërisht ato të pasura me acide indyrore omega 3 duket se ka naftostin që të ullin nivelin e triglicerideve. Vezët gjithashtu ullin gjasat e shfaqës të, të së mundjeve të ishemis. Studime sugërojnë se një vezë në dit ullë rezdiku në ishemis. Si pas një studimi, njërzit të cilët hanë një vezë në dit janë 30% më pak të rezikuar nga vdekja, e parakoshme si pasoj e ishemis. Vezët janë të mira për zemrën. Njërzit të cilët hanë vezë regullisht janë më pak të rezikuar nga së mundit e zemrës. Ata që vojnë nga diabeti tipit 2 kanë një zemër më të shëndechme, fal një regjimi ushqimor ku përfshien vezët. Studime gjithashtu konfirmojnë se njërzit të cilët hanë një vezë në dit janë më pak të rezikuar, Nga së mundjet e zemrës Gjithashtu Vezët të ngopin Njërëzit të cilët hanë vezë në mëngjes Dien më të ngopur gjatë ditës Për logaritës shkendësore Të regojnë se persona që hanë një vezë në mëngjes Marin 130 kalori më pak në drek Vezë për shëndetin e syve Antioxidantët të kveza Mbrojnë shëndetin e syve Dhe parendalojnë së mundjet e ndryshme antioksidant të gjenden edhe tek barishtet, por vezët janë një burim më i mirë falin dyrës që lehtëson për thithjen e tyre. Vezë për një mëndjë të mprejt, vezët përmbajnë mbajnë vitamin D e cila mirëmban mbajnë dhe gjithashtu ata mbrojnë shëndetin e trurit dhe komunikimin me shelizave nërvore. Për më tepër vezët përmbajnë kolin një vitamin e veçant për trurin nëse ju hani dy vez në ditë trupi juaj merë mjaftu e shumë nga kjo lëndë ushqyese. Mungesa e kolinës shkakton gjithashtu për keqësim të kujtesës. Vezët janë një ushqimi lirë i cili konsumohet në mbar njërzit ku do në botë, me gjitha të egzistoj dhojë të ndryshme të vezëve, por vezët e pullës janë ato që konsumohen më së shpeshti. Vezët janë një ushqim i lirë i cili konsumohen nga njerëzit në mbar botën dhe ato përmbajnë shumë vitamina dhe minerale, të cilat janë shumë të rëndësishme për një dietë të shëndetshme dhe të ekuilibruar. Vitamina A e përmirëson shëndetin dhe pamjen e lëkurës, sistemin imunitar dhe të parit. Vitamina B2 përmirëson efikasitetin e energjisë. Rrit nivelin e ruazave të kuqët të gjakut, e përmirson shikimin dhe punën e sistemit nervor. Vitamina B5 përmirson shfrytëzimin e energjis dhe funksionet kognitive. Vitamina D e ruan shëndetin e eshtrave dhe dëmbëve dhe përmirson absorbimin e kalciumit. Vitamina E përmirson shëndetin e sistemit riprodues, sistemi nervor dhe muskujve. Biotina e përmjërson efikasitetin e energjis, ruan shëndetin e flokove dhe të lëkurës dhe e përmjërson sistemin imunitar. Kolina e përmjërson përpunimin e indyrës dhe funksionin e mëlqis. Acidi folike përmjërson formimin e ruazave të gjakut dhe indeve të bebeve në zhvillim. Jodi e përmjërson funksionin e tiroides dhe ruan shëndetin e lëkurës dhe funksionin e sistemit nërvor. Hekuri merë pjesë në prodhimin e ruazave të kuqet të gjakut dhe qarkullimin e oksigenit në trup. Luteina dhe zeaxantina e përmjërsojnë shëndetin e syve dhe reduktojnë gjithashtu reziku e sëmundjeve të syve. Fosfori e ruan shëndetin e ishtrave dhe dhëmbëve dhe e përmjërsojnë efikasitetin e energjisë. Proteinat janë të nevojshme për ndërtimin e muskujve, organeve, rigenerimin e indeve, prodhimin e antitrupave, enzimave dhe hormoneve. Sasia e redukton nivelin e radikaleve të lira dhe e stimulon punën e gjëndrës tiroide dhe sistemit imunitar. Vezët konsiderohen si një nga burimet më të mira të proteinave. Një vezë ma dëstis me satare përmban me satarisht 5.53 gram proteina. Përfitimet e mundshme shëndetësore Dërtimi i muskujve Vezët janë një burim i shkëllqyëri proteinave që e ruajnë punën dhe shëndetin e muskujve dhe nga dalëson shpejtësin me të cilën humbet masa e muskujve. Funksionimi më i mirë i trurit Vezët përmbajnë proteina dhe mineralet të cilat janë të nevojshme për funksionimin e duhur të qelizave të trurit dhe atyre nervore. Nevojat dhe nivellet e ekulibruarat të energjis. Vezët përmbajnë vitamina dhe mineralet të cilat janë të nevojshme për trupin ashtu që qelizave të osigurojnë burim të qëndrueshëm dhe të balancuar të energjis. Imuniteti fortë. Vezët përmbajnë vitamina A, B12 dhe selen të cilat janë dëshmuar se mund të përmjërsojnë funksionimin e sistemit imunitar. Shëndeti i mirë i zemrës, kolina luan një rol të rëndësishëm në parendalimin e sëmundjeve të zemrës sepse mund të zvogëlojnë nivelin e homocisteineve, një aminoacit i cili është i lidhur me rezikun e sëmundjeve të zemrës. Shëndeti i mirë i syve, Luteina dhe Zea ndihmojnë në parandalimin e degenerimit makular së mundjeve të syri që është shkaku kryesor i verbërimit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qëto dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Faleminderit që e patë videon tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.